Pra, unë nuk pres domethënë që me protesta paqësore, Edi Rama nuk është nga ata lloj politikanës me ndërgjegje të lartë etj t'japi dorëheqjen, domethënë. Edi Rama dhe kur është kap në vjetë nuk e ka të dorëheqje. Unë mendoj që edhe tani, domethënë, pavarësisht sepse u bën 58 ditë protestë, detyrimisht do kishte një lloj rënie, sidomos tani gjatë muajve të verës. Se edhe njerëzit bilehun për mua ata që kanë mbetur. Temperaturat janë të rësishme në disfavor, po themi, dhe në ditët kur kanë dalë përpara parlamentit, në fakt kanë qenë ditë shumë të nxehta. Edhe do lëvizin, duhet të jemi edhe koshient. Edhe ne s'dalim unë, domethënë kam qenë njëri, domethënë bile edhe bashkë me taku që kam pas shku për ditë protestë. Po ndodhet diçka etj, fillon të rrallon në vajtit etj. Pra, domethënë, kjo për mua, edhe kjo lëvizje, nëse vazhdon kështu siç është deri në shtator është shumë mirë. Ajo, rezervat e mia që kam unë. Po, cilat personalisht. Rezervat e mia janë, domethënë, për atë që kam thënë gjithmonë, unë e them në çdo dalje. E para herë ata duhet të kenë një fokus kryesor, se janë shfokusuar shumë. Për shembull, në momentin e tanishëm, ndihma e opozitës për ta është jetike, mund të themi. Qoftë për njerëz, qoftë për mbështetje ndërkombëtare, qoftë për të gjitha. Jo, dhe ato